Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. E papritur, me Vlani bën klip këngën e Ledianës dhe i ndryshon emrin, ja kujt e dedikon. Historia e me Vlan Shabës dhe Lediana Prenga ishte një nga më të përfolurat. Dyshja ndanë rrugët pas daljes nga programi dhe prej kohësh nuk kanë kontakte me njëri tjetrin. E gjitha që kanë betur nga ajo kohë janë pa dyshim kujtimet dhe një këngë që me Vlani kishte realizuar si dedikim për Ledianën, por që ishte fshirë nga YouTube dhe nuk gjëndej më. Tani pas kaq kohësh, këngës Lediana i është realizuar dhe një videoklip dhe është publikuar sërish, por jo ashtu siç e prisnim. Kënga erdhi e përpunuar dhe me tjetër titull. Në fund vendosëm që ishte një krijim i mrekullueshëm dhe duhet të jetë për çdo femër, ka thënë me Vlani para publikimit. Kënga është publikuar së fundmi dhe titullohet Bota Ime, duke zëvendësuar kështu emrin e Ledianës.